Kjo është autostrada Tiranë-Elbasan. Këtu ndodhemi në afërsitë të fshatit Tib dhe kjo është rruga Tiranë-Elbasan. Ky segment, duke filluar nga rreth rrotullimi i qendrës tregtare Teg deri në afërsitë të tunelit të Krabës, duhet të përfundonte në dhjetor të vitit 2014. Siç e shikojmë edhe nga pamjet, kjo rrugë do duhet akoma edhe shumë kohë që të përfundojë. Në nëntor të vitit 2014, Kryeministri Rama dhe Ministri Transporteve Agjinasto inspektuan punimet. Fill pas këtyre inspektimeve, në datën 25 nëntor, Ministria e Transporteve publikoi një deklaratë përshtyp ku thuhej se punimet në këtë rrugë do të përfundonin në pranverën e vitit 2015. Duke qenë se jemi në prag të përfundimit të stinës së pranverës, duket e vështirë që rruga të përfundojë brenda këtij afati. Burime pranë Ministrisë së Transporteve na informuan se afati i përfundimit të kësaj rruge është thyrë për në dhjetor të vitit 2015. Arsyeja e kësaj vonese ka qenë rrëshqitja e dherave në fshatin Ib në janar të këtij viti. Ndërtimi i kësaj rruge ka nisur në vitin 2011. Për rreth 2 vjet është ndërtuar pjesa më e rëndësishme, tuneli Krabës deri në Elbasan. Ndërkohë segmenti nga tuneli Krabës deri në afërsitë rreth rrotullimit të qendrës tregtare Teg, i gjatë vetëm 13 kilometra, nuk ka përfunduar ende.